Këta janë 5 llojet e gjindeve. Sipas fes islame, ekzistojnë 3 kategori të qenieve të gjalla. Ato janë engjëjt, gjindet dhe njerëzit. Engjëjt janë të krijuar nga drita, gjindet nga zjarri, ndërsa njerëzit nga dheu. Engjët nuk kanë gjini dhe nuk kanë vullnet, ndërsa gjindet, sikurse dhe njerëzit, mund të jenë femra dhe meshkuj, si dhe kanë vullnetin e tyre të lirë. Gjindet jetojnë në komunitetin e tyre, mirë po, nga një herë, ndodh që ata të përzihen me njerëzit, duke i sulmuar ata, dhe duke u futur në trupin e tyre për t'i komanduar ata. Gjindët janë të ndarë në 5 lloje. Gjindët maridë. Gjindët maridë janë të mëdhenj dhe të fuqishëm. Ata njihen si fisi më i fuqishëm i gjindëve. Ndonëse ata janë shumë të fuqishëm, ka shumë pak raste të raportimeve për sulmin e këtyre gjindeve kundrejt njerëzve. Ata janë të pasionuar pas ujit dhe thuhet që jetojnë në oqeane. Gjindët e frit. Ky fis i gjindeve janë inteligjent dhe të matur, si dhe jetojnë në shoqëri të komplikuara, të cilat krahasohen me shoqëritë njerëzore. Besohet që ata preferojnë të jetojnë në shpella dhe portretizohen si të ndryshueshëm për nga natyra. Këta gjinde mund të jenë edhe të mirë, edhe të ligjë. Dhe thuhet që disa nga profetët kanë patur ndikimin mbi këtë fis të gjindeve. Gjindet vampire. Ky fis ka dhëtuar nga perëndimi në veri për të fituar titullin e përbindshit të pavdekshëm. Ky fis i gjindeve thuhet se i ngjajnë shumë me zombit e ditëve moderne, pasi që ushqen me njerëzit e vdekur. Ata janë shumë djallëzor dhe kanë të pamundur që të bëjnë vepra të mira. Zakonisht në gjuhëti ata dalin gjatë natës. Gjindet Sila. Këto lloj gjindesh janë shumë të talentuar dhe janë shumë tolerant dhe racës njerëzore. Sila, shumicën e rasteve por tretizohen si femra. Silat janë shumë inteligjent dhe mund të shihen shumë rrallë. Thuhet që termi Sila të këtë rrjedhur nga një fjalë e vjetër angleze silly, që do të thotë zan e mirë. Këta lloje të gjindeve mund të shihen si të rrezikshëm për njerëzit dhe për shkak që paraqiten shumë rrallë, duket se nuk kanë shumë interes të përzihen në jetën njerëzore. Dhe kategoria e 5 dhe e fundit është gjindet Vetala. Ky fis i gjindeve është shumë i madh në numër dhe paraqitet shumë shpesh. Thuhet që ata sulmojnë kufomet e vdekura të njerëzve dhe parandalojnë kalbin e tyre. Ata kanë aftësi të mishërohen me trupin e njerëzve dhe si të tillë mund të parashikojnë të ardhmen dhe të tregojnë për të kaluarën e një personi. Gjindet Vetala janë shumë të rrezikshëm dhe mund t'i sulmojnë njerëzit përmes internetit.